Nu, n-a avut. Alexia. Păi, prinsă, Eva! Haide, mă vezi, Alexia. Hei, mă sunt la mine, să iau un zi. Mie e bobă tot, Gabi. Ia, să știu. Gabi, mi-e scoare. Ia. Haide, Alex. Haide. Haide. Hai, Luli. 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 Vem, então vamos ver agora. Eu vou dar uma olhada. Aí vai logo, já ouvi. Sim. Aí mir para aí vai logo. Então vamos limpar tudo. Vai logo. Vamos tudo para fora. Pô, olha, sai do lado. Não, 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 Valoj, unë që e rra pak bëshim, edhe pash vitu shove, je bukur beqarë. Po, në rëzit, po, je bukur beqarë. Që ka të një ajni mërzita, që po kalani, urime festa dhe njëherë krejt, dhe? E keni pak shtirë, që e di se unë më punu dhe vetë. E ke pravu. Amo, është të riu dhe gotë, tre muja, so. Tre muja, di shka, valoj. Shdo e kanë kalun dhe dhe tre muja. Alo. Është... Tre muje një avë që të parë. Eksperienca s'ko lirë. Eksperienca është e mirë. Ka edhe njerë që jetojnë edhe me vite nuk shien. Edhe ja ka ndalë, e le e mëna. Krejtë shnoshin e? Valerizim që shpo në shqepre pak me stres o burë, presion të mrena po. Ti e dëmë, s'ka më shumë të kalzua. Une që hina edhe pse jam mësu. Ane e mësu. Pak emocion e le e mo. Jo që jene... Unë kër i kum lojën, Saba, edhe që më prejkë mo. Valoj, a ki me nejtë? Ka me nejtë. Një një mujë ka me nejtë. Bravo, të kofi. Ja ti e bugur beqarë të gala. Jo, la i shorë. Familjen që ki. Krejt, shnorë. Qikën e vogë? Krejt. Shqeqë. Por rritit. Shqeqë, shqeqë. Dhe e pas ke bu mirë që... Keti ku më pritë lëzimin se ku më pritë. Sa më drejtën të që dhe nëse. O, mirë se ke alë, fëndi e shumë për vizitën. Ja, hejtë së shpër blevën e... Televizionin e kom posë qëllë. Fëmi, kërë jam konë. Qashtë. Edhe ma ka pru zëtët, ashtë s'moj me largu ka qëpejt rejtë socialës, është kinë qefë, kur ta kinë i sanë qefë edhe... Qashtë. Menë zë qefërat me orë dhe se me shkuësit, me nejt i konë. Shumë e vërtet, Allah, e vëllizim. Edhe unë jam njëtë si ose, edhe unë këmë shku frekë atjen në gërbet edhe tashtë jam vetë, pa familje, veç me gru edhe me qi. Edhe unë është problem me nejtë. Me përbalu atë njerë, kusë se kje, qashtë. Shko një periur. Edhe është Norvegji. Norvegjin, hajde më kënë Gjermoni, këne i pare është pak në Zvicër, më ndryshë, atje është pak ma... A e përshtat me jetën anaj? Po mirë është, ma se kam dikan atje grune qikën e ja, kalaj një kua, vede, më kënë vetë është... E kështu a jetë punu atje në isen bë... Momentalisht ju njerë. Ane, bashkë mirë. Po, TikTokin që e kise, te je kingi TikTokin të gëtëzime. TikTok, mirë. A buhen live? Po live mirë, bravo. Pak ma pak, ta shtem ma pak amu. Ju grande njef një veç? Pi televizorit, apo? Une ju kërkoj folje juve se... Ja, dhe une nuk është që si këmë për cilë, po emrat s'moj mja mojt mena, beten edhe... është pak e komplikume se... Më konë 2-3 feti mo, po janë... Janë shumë, kanë hije, kanë dole. Po janë disë ndërruën. Për shamëllë, sot e këshyrë, mas njove, qatë person që e njove, se ka dole, e tjetër të anjët përzirë. Kjo është keni, kënërë, Albiona, Katarina. Katarina. Këto dy pishikmije sigurt. Po. Shqipërisë ti? Egilon. Egilon. Ose nëmra pak. A vetëm keni Katarina, këto janë Shqipërisë. Shqipërisë edhe të fal. Ani shumë mirë. Edhe këtu valloj. A vajte ndryshëm shpe. Shumë ndryshëm edhe shumë diçysh ma xhan po më duk. Zara që, sa unë e kur jam kohë, po, është në fakt që... Ma kanë bo ndryshimin shpi. O, është ma gjanë. Këtë mësafirët, këta e të banurë që vinë, thënë, ha, pasë ndryshun gjyrat, ha, për mdogo, edhe rëndit, jam ndryshe. Po, se qëto jam kohë, kur jam kohë, në jam kohë në këto karikat, e që atyre këmë pas, këpate, e lujë që jam ato qikat, e këmë pas të abdofë këtë në tërë.
Qërë, mu më s'javnin sonë, se kam... S'jam i komplikum, së kërdo që kanë qëtë, për shumë. Mi po, së andi Bajram është adin. Kene ndrejqë torë të baklove e tonë. A keni ndrejqë torë të baklove? Ka orë leta, ka orë, në ka ndrejqë, Allah. Bravo, jo kuftë. Qëka në jo për lëzim, që është tonë? Që kena botë një ashtë, o lëzim? Qa kishë ndrejqën këtë Kosovë edhe të? Qërë mërgim, se kur ti është mrena, thu pale që shosht jashka. Qashtë? Unë e kur t'jam Norvegji, tha me nëzit që shkej Kosovë, edhe t'a shovenin e se, ku t'vi këto? Njëtë. Kjerë edhe, s'ki ku me shku. Po, shumë e vërtet. Kur gjonë, dhe që është... Ti po thu pak i kej për cellë të dytë, no? E kom për cilë, po pak, e kom për cilë. A ke vajt në ndryshën pitë parit? Po, puthe ma shumë përko. Dashni ma shumë. Pa dashni, që është që ishë, po ma shumë ma tafër. Se në fillem u kon pak ma ndryshë, ma shumë të rogë, të potere. Kanë thonë pale që shumë për televizion, ta shtë mu dashru me dikan që kanë orë do të fillimit, a vetëm. Mu dashru në televizion, ka dhe se nashojnë familjes, se nashojnë na kesh, na pulizim. Kur gjosë, është kjo televizion? Kur të vinë të shojnë që është normale, që në naturale, që ndodhë. Po këtu është mirë që si menon kamerat. A dhe nëse momentin që thuti do mu dashru, aj pa e menon a që shka me prit publik ose familja. Të me thonë, na nuk jetojna, për na jena këtu mrejna si më pa kamerat. Kur të bajsh me që ke hinë që do, zban një me duke të familjes të s'ko kërkanë, këta dje që televizion. Dhe të mërë prasësh prasëm i këto. Dhe të më koni vede shumë vetë, mos me shkunat mos në kus, do të që vede. Të bru zban e vërtet, Allah. Po, tash një sene, kështo. Gabimet në shti falje, në që këna po në i gabim. Në shti falje në të gabime. Televizioni është që ju falje, se është i modhe i boba bajdan, kështo që jesë. Nuk ja prish, ajo këshirë si fmine ju, a më guptën, kështo që jesë. Kujdeset nuk ka rept, su kur do janë dhe televizionet tjera, për shama, do kështo janë të rept. Nuk njojnë, a vedin. Edhe si kam shumisën e pushtër, nuk i kanë televizionet tjera, atë shikin jo. Bënë shime, dhe ka bërë shime shumë, Valuni. Qishtë, oj. Kër këna mëjtu në e najtë dënim, në ka fojnë. Qëta është në dha 100% budget. Me hongër me pi, krejtësane t'i keni. Se t'keni me hongër me pi, shka përdojnë më shumë. Muzik, vin, këtëtor. Këna po aftë në pi. Filem më konë pak më ndryshë, tashti për me ka ndryshu më shumë, edhe u po pak ma hapsi. Ma gjallni. Se t'filem në kërina konë këto që u qelë të zuni por, u konë pak ma, janë konë matë mbërë. Matë mbërë njerës. Ama që të vetë edhe kandidat janë të mirë, se përshamë për fillimit që e rënjës kote janë që rënjërë dhe në qitë pikë. Kjo është shumë. Asë njën e fëtyrë publike. Asë njën e pakon fëtyrë publike, përra. Kjo është mirë. Fillim. Tani na kena ardhë, na këtë të smajlovit të këto, kena ardhë masë. A hapja u bo me nëndrejt. Këtë pa njofshëm, pa për publiku. Që së janë fëtyrë publike. Shënë që kote, vjetë janë konë dëtë që kam rej Do e ishin pi fillimit, di... Kote janë, po. Ato dyja, kë, edhe ju, vini. Kjo është arritje. Falim dirë shumë. E, vëllitë zemë. Ja, peni edhe ju, di shka, se unë e vetë. E, që e të pi?